Nuk e di, është rasti ta them, kam ikur nga hoteli, do të thënë, ku gjithë prisnin që unë të firmos. Qa thua? Mund ta lejë edhe futbollin, do të thënë, këto nuk ka qenë era e parë, do të thënë. Kështu që ka, i tha, po tu ardhë te pyetja që te kampionatet, kam shkuar në Kroaci më parë. Në Kroaci, do të thënë mbas Teutës ke shkuar në Kroaci. Po. Kur dolëm kampion, luftuam pastaj për titullin përsëri 95, 96, nuk e arritëm, e pastaj edhe unë vendosa që t'u largoja, domethënë, nga Shqipëria, pavarësisht se e kishim bërë një tentativ më para, por nuk e di, është rasti ta them, kam ikur nga hoteli, domethënë, ku gjithë prisnin që unë të firmos. Qa thua? Po. Pse kjo Do të thënë, prandaj me që është ky podcast, e kemi shansin, ndonjë ditë ndoshta kam qejf të bëj një libër.